Bugjeti i Bashkisë Korçë për vitin 2022 është planifikuar në vlerën e 2.085.625.000 lekë dhe realizimi për periudhën janar-qershor 2022 është 34%, ndërkohë që krahasuar me planin 6 mujor, realizimi është 57%. Kjo është bërë ditur këtë të premte në mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak Korçë, teksa është dhënë informacion mbi ecurinë e realizimit të treguesve kryesor të ardhurave dhe shpenzimeve gjatë këtij 6 mujorit të parë të vitit. Nëse e krahasojmë me faktin 6 mujor të vitit 2021, ka një rritje për 1.4%. Për sa i përket realizimit të ardhurave nga taksa dhe tarifat vendore, ajo ka qenë në vlerën 398 milion ose realizuar në masën 37% kundrejt planit të ardhurave nga taksa dhe tarifat vendore, ose krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit paraardhës, ka një rritje për 11.5%. Mund të themi për shpenzimet e personelit të cilat janë realizuar në masën 44%, po thajse në të njëti nivel me periudhën e vitit 2021, shpenzimet korrente në masën 34%, shpenzimet për investime në masën 10.3% dhe pagesa për principalin dhe interesin në masën 36%. Përsa i përket sipas institucioneve, mund të themi që Bashkia ka bërë një realizim të buxhetit të saj në masën 28%, ndërmarrja e mbështetjeve me shërbimeve mbështetëse të arsimit dhe çerdhes në masën 44%, ndërmarrja e shërbimeve publike në masën 33%, qendra e artit kulturës në masën 39% dhe klubi shumë sportës në masën 46%. Këshilli miratoi gjithashtu me shumicë votash marrveshjen për krijimin e shoqërisë rajonale ujësillës kanalizime Korçë-SHA. Patjetër që është një proces që ka sfida, por është një proces në cilin ne po hyjmë me vetëdije për të ndarë atë eksperiencën ton pozitive, por dhe për të qenë pjesë e kësaj reforme që po bëhet në sektorin e ujit, ku krahas asaj që do japim eksperiencës e të tjera, edhe do të marim, pasi kusht i qeverisë për të vazhduar mbështetjen në sektorin e ujit për nevojat e tjera që ne kemi për pjesën e kanalizimeve, për shembull në zonën e fshatrave që i kemi cop-cop për hir të së vërtetës, duhet ka qenë që të jemi pjesë e këtij projekti dhe nga ana e logjikës ekonomike ajo qëndron. Pra eficienca e përdorimit të burimeve në këtë konceptin e ekonomisë të shkallës rritet si eficiencë kur këto subjekte, pra këto shoqëria në fjalë, ka një mas të caktuar. Gjatë kësaj mbledhje është miratuar gjithashtu dhënia e ndihmës ekonomike për muajin qershor për 47 familje përfituese nga programi i blok ndihmës ekonomike deri në 6% të fondit të kushtëzuar, si dhe tavanet përfundimtare të programit buxhetor afatmesëm 2023-2025 në nivel programi.